20 vite nga vrasja e Zemajdarit, Fatos Klosi ka zbardhur prapa skenat. Ja tre pistat e eliminimit të tij. Berisha bëri gjithçka për t'i shpëtuar drejtësisë. Pasi kanë kaluar plot 20 vjet nga vrasja e ish-deputetit Zemajdari, këto përvjetor ish kryetari i shërbimit informativ Fatos Klosi zbuloi dhe disa detaje nga ngjarja. Gjatë një interviste ai ka deklaruar se janë tre pista të cilat mund të kenë çuar në eliminimin e Hajdarit. Çështjet e gjakmarrjes në Tropoj, lufta në Kosovë ose politika. Në lidhje me këtë të fundit, Klosi theksoi se aso kohë Zemajdari ishte në konflikt me Sali Berishën për Partinë Demokratike. I përfolur dhe akuzuar si një ndër të implikuarit në atentatin ndaj Hajdarit, i shkreu i Shishit tha se Berisha ka bërë gjithçka që t'i shmange drejtësisë. Sipas tij, çështja e Zemajdarit është përdorur shumë nga politika.